Me rastin e 25 vjetorit të rënjes heroike të dëshmorëve të fshatit Vrell dhe Robert, janë përkujtuar këta dëshmorë të rënd të këtyre fshatrave. Për të bërë homazhe në këtë ditë përkujtimi, morën pjesë kryetari i komunës Ilir Ferati me bashkëpunëtor, familjar, bashkëluftëtar dhe banor të fshatrave me rrethin. Fillimisht u përkujtuan dëshmorët Nazmi Muzliaj, Arton Zogaj dhe Mirvete Maksutaj. Dhe në emër të familjarve i falenderoj dhe i përshëndeti të gjithë Selman Zogaj. Asnjëherë nuk na vini ndonjë këtu, ditë krenarie, realisht edhe dhimbje për familjet dhe gjithë popullin e Kosovës. Dëshmorët meritojnë, do të meritojnë dhe prapë do të jemi pranë tyre. Dhe asnjëherë nuk do të jarrojmë. Unë edhe njëherë, në emër të familjes të dëshmorëve, të Nazmis, Artonit, Nimonit, Mirvetes, Cazimit, Nesmedinit dhe të gjithë dëshmorëve të kombit, ju falënderoj nga zemra. Nga përmendorja në fshatin Kaliqan, vazhduam në fshatin Orëbert, ku bën homazhe tek lapidari dëshmorit Nazmi Muzliaj. Homazhe gjithashtu bën edhe në fshatin Vrill tek përmendorja e dëshmorit Niman Demaj. Lirin dhe pavarësin i kemi arritur falë sakrifice sublime të luftëtarve të lirisë, që dhanë gjithçka për atë dhëmë tonë. Vepra e tyre do të shërbej për herë si pishtar ndriçues në rrugtimin e brezave të rinj dhe si burim frymëzimi në përpjekjet tona për të ndërtuar një të ardhme më të mirë në Kosovë. Lavdi e përjetshme gjithë heronjve, dëshmorëve dhe të rënëve për liri.